Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Vëzër të mirat, begatit e Allahu subhanahu wa ta'ala mbi ne janë shumëta. Në mesin e këtyre begative të shumëta me cilat na ka begatu Allahu subhanahu wa ta'ala është edhe begatia të folurit, nimeti të folurit. Allahu subhanahu wa ta'ala vëzën Kur'an na tregon për këtë begati të madhe dhe thot Ar-Rahman 'allama al-Qur'an khalaqa al-insan 'allamahu al-bayan. Dhe Allahu pra i gjithëmëshirshmi i cili u mësoi njerëzve Kur'anin, e krijoi njeriun dhe ja mësoi të folurit e qartë. Për ma tregon vëllazër se është begati e madhe, pra së bashku me begati tjera, begatin që të ka kriju Allahu begatin, cilën do ta ka zbrit Kur'anin, mesin e këtyre begative është edhe se të ka mësu Allahu me fol. Kjo është begati e madhe sepse përmes të folurit vëllezër ne e shfaqim atë që e kemi brenda vetes. Përmes të folurit ne mund të mbajmë lidhjet me tjerë. Përmes të folurit ne i rregullojmë raportet tona me tjerë. Andaj vëllezër kjo është begati e madhe për cilën na duhet me falenderu shumë Allahun subhanahu wa taala, dhe sa më e madhe të jetë begatia ka nevojë për falënderim më të shumtë ndaj Allahut subhanahu wa taala, do drejtat e saj janë më të shumta edhe janë më obligative, e pashtu duhet ta shfrytëzojmë në hajër. Sa më shumë ta shfrytëzojmë në hajër edhe në mirësi edhe në gjëra që na afrojnë te Allahu te barek ve teala, edhe më rujt, sa më e madhe të jetë begatia, më rujt se mohimi i asaj begatie, mos falënderimi i Allahut për to është, më diçka shumë e rrezikshme vëllai, e që e dëmton njerin së tepërmi. Është një vepër shumë e shëmtuar. Sa do të vrejmë se Islami i ka kushtuar vëmendje të madhe vëllezër në të folurit njeri. Edhe ka vendos rregulla, ka vendos parime lidhur me të folurit ton, mënyrën se si na duhet me fol vëllezër, si na duhet me u shpreh. Pra sikur fjalë që i flasim, edhe sikur mënyrën në cilën me ne e shfaqim atë që bëdojmë me folat që i kemi brenda vetes. Sa vëllezër, njeriu kur flet e shfaq moralin e tij. Njeriu kur flet e shfaq mendjen e tij. Pra ndoshta dikush hesht, edhe nuk flet, edhe njerëzit nuk dinë domethënë me e peshu si karakterat njerit domethënë, mençurinë e tij, pikpamjet e tij, mirë po në moment që fillon vëllezër njeriu me fol, atëherë njerëzit e tjerë përreth tij e dinë se çfarë morali ka ai njeriu, çfarë pikpamje ka, çfarë diturie ka, çfarë mençurie ka, çfarë parime ka, çfarë vlerash ka. Gjitha këto domethënë çka i shfaq përmes të folit vëllezër. Andaj pra Islami i ka kushtuar vëmendje të madhe, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Men kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut." Kush beson Allahun edhe në ditën e fundit, le të flet mirë ose le të hesht. Pra nëse çaj të folurit ton nuk është diçka e mirë, atëherë opsioni i dytë më njëherë është çka vëllazër, me hesht, sepse kjo është më hajër për ty. Në këtë rast më heshtja është më hajër se sa të folurit. Sa vëllazër Ibn Mas'udi, shoku i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Walladhi la ilaha ghayruhu", ka thënë pasha Allahun, përveç cilit nuk ka të adhuruar tjetër të vërtet, "ma ala dhahri al-ardi shay'un ahwaja ila tuli sijn min lisan." Thotë në sipërfaqen e tokës thotë nuk ka diçka që meriton me burgos më shumë se sa gjuha. E fatkeqësia vëllezër më e madhe është kur njeriu udhhiqet nga gjuha e tij. Pa kur gjuha ty të ka në kontroll, e jo kur ti e ke në kontroll gjuhën tënde. Në moment që ndodh kjo, atëherë dije se gjuha jote domthonë është si lloj litari me të cilin do të tërheq zvarr për sa i shejtani i mallkum drejt i mallkum. Edhe kjo dëmton padyshim që dëmton shumë. Dëmton dunjan tënde, edhe dëmton që ajo është më rrezikshme në fen tënde. Sa vëllezër, Allahu në Kur'an shikoni e ka ndërlidh shpëtimin e besimtarit me atë se ai duhet mu largu nga gjanat e kota. Në mesin e gjërave të kota për cilave na duhet mu largu është edhe të folurit vëllezër, të folurit të mirë. Shikoni vëllezër, Allahu subhanahu wa taala ka tregu kur i ka përmend shtyllat e shpëtimit në ahiret, surën El-Mu'minun. E ka përmend vëllezër largimin nga gjërat e kota, si një prej gjërave që të shpëtojnë ty si besimtar, shkak i shpëtimit tonë në ahiret, edhe këta ka fut mes dy obligimeve
shtyllave madhështore të Islamit që është namazi dhe zakati. Në thotë Allahu qad aflahal mu'minun, veç se kanë shpëtu besimtarët. Do në ahiret. Kush janë këta, thot alladhina hum fi salatihim khashi'un, cilët janë të përulur në namazin e tyre. Do në falin namazin rregullisht, mirë po e falin me koncentrim, me përulje. Walladhina hum 'anil lagwi mu'ridun, dhe të cilët i largohen nga gjanat e kota. Walladhina hum liz-zakati fa'ilun, edhe të cilët e japin zakatin. Shkone, namazi, zakatin mes e ka bashkërendit Allahu që ka largimin nga gjërat e kota. E na e dim dhe vlerën e madhe që ka namazin Islam, që është shtyllë për shtyllave të Islamit, me njerë mas shahadetin, e po ashtu me herë masaj vjen dhënia e zakatit, mirë po e vrejmë se si Allahu këtu e ka fut largimin nga gjërat e kota mes tyre dy obligimeve të mëdha shtyllave të Islamit, e kjo na jep me kuptu vëllezër rëndësinë e madhe që e ka kjo. Andaj vëllezër, pra, të folurit e mirë, të folurit e butë, duhet të jetë me secilin edhe për secilin. Qoftë me miqtë e tu, shokët e tu, qoftë me armiqtë e tu, me gjithë. Se kjo pastaj të jep dobi të shumta. Për shembull, me miqtë e tu, me shokët e tu, me vëllezërit e tu, musliman, kur ti sillesh mirë me ta, flet fjalë të buta me ta, fjalë të mira, kjo bën që shoqëria mes juve me vazhdu. E po ashtu i largon edhe kurthat e shejtanit. Se shejtani, siç ta marrim, vazhdimisht mundohet me fut çka ngatresa mes muslimanëve. Edhe këta e gjan ku maslehtin në një fjalë që ti e flet. Hazrat Ali radhiyallahu anhu ka thënë: "Men lanat kalimatuhu wajabat mahabbatuhu." Kush flet fjalë të buta, fjalë të ëmbla, fjalë të mira, thot patjetër kanë me e dashur njerëzit që i ka përreth. E kjo është vëllezër diçka që e shohim na, edhe e dim këta nga përvoja. Do të njerëzit e dojnë njeriun edhe anojnë ka haj njeri i cili flet me ta but, flet me ta mirë, edhe largohen nga njeri, ikun nga njeri, irritohen nga njeri i cili flet ashpër, flet vrazh. Edhe i drejtohet domthonë me fjalë çka trana. Shkon këngë në aspektin me ata që i ki përrat. Mirë, po shkon edhe efektin e fjalëve të mira, fjalëve të buta edhe me armiqt, me ata që të urrejnë apo armikun ton, edhe me të sillu mirë. Fol fjalë të buta, sepse çto fjalë të mira, fjalë të buta e shuajnë atë zjarrin e armiqësisë ndaj teje që ai e ka. Edhe e thën atë ashpërsinë e armiqësisë, fjala e butë. Ose spaku, vëllezër, edhe nëse nuk është kjo e para çka, atëherë nuk e lën që ajo e keqja me u zhvillu hala më shumë. Ai të urren, edhe ta don të keqen, mirë po sjellja jote e mirë me to, fjalët e mira, fjalët e buta bajnë që ai mos me e zhvillu hala më shumë çat armiqësi ose sherrin ndaj teje. Vëllezër, Allahu në Kur'an thot: "Wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum." Thua ju o Muhammed sallallahu alaihi wasallam robërve të mi, ta flasin atë që është shikone më e mira. Me zgjedh më fjalë më të mira. Pse? Inna ash-shaytana yanzaghu bainahum, sepse shejtani fut nga tresa mes tyre. Andaj vëllezër, pra kur njeriu flet fjalë e cila mundet më kuptu keq, apo fjalë të keqe e cila kritikohet apo çortohet, çita shejtani më një herë shfrytëzon. Edhe përmes saj mundohet me fut çka nga tresa mes muslimanëve, apo mes miqve të afërme, mes shokëve. Edhe mundohet me indez, domethënë ato armiqësitë që janë të groposura thellë, domethënë në zemrat edhe në shpirtat e tyre. Edhe kështu pastaj ndodhin këshia, ndodhin armiqësi që vetëm Allahu din do thotë përfundimin e tyre. Transmetohet vëllezër nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se ka thënë: "Inna fil jannati ghurafan yura zahiruha min batiniha wa batinuha min zahira." Thot në xhenet, thot vërtet se në xhenet thot ka dhoma, pra ka shtëpi, thot ka dhoma që ana tyne e jashtme duket nga ana e brendshme, edhe ana e brendshme nga ana e jashtme. Kjo domethënë Allahu alem se është kjo domethënë për çështjeve të ghaibit, domethënë për shpërblimeve të mëdha që i presin besimtarët në xhenet. Thot Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, thot i cili ishte prezant aty, ta i thash o i dërguari i Allahut, për kon janë këto? Tha liman alana al-kalam, tha për ata që flet fjalë të buta, fjalë të mira, wa at'ama at-ta'am, edhe ju jep ushqim njerëzve. Thot wa bata lillahi qa'iman wan nasu niyam, edhe e kalon natën në namaz për hir të Allahut, gjersa njerëzit për rreth janë duke thjet.
Në një verzion tjetër këtij hadithi vëllazër thot pejgamberi sa ka thënë atibil kalam, fol fjalë të mira, fjalë të buta, wa afshi salam, përhapë selamin mes muslimanëve, përhapë një selamin sa më shumë, wasilil arham, mbaj lidhet me farefisin, wa qum bil lejli wa nasu niyam, falu natën ndërsa njerëzit rreth janë duke fjet, thumma pastaj thot udkhulul jannata bisalam, kime hin xhenet të Allahut me selam. Pret ky shpërblim i madh i Allahut te baraka wa taala. Ajeti në një ajet të vëllezër në surën Al-Baqara përmendet një beslidhje të fortë që Allahu subhanahu wa taala e ka marrë nga Banu Israil. Edhe në mesin e kësaj beslidhje përmend vëllezër se Allahu ka marrë prej tyre besën që ata kanë më u thënë njerëzve fjalë të mira. Shkëndë thot Allahu wa idh akhadna mithaqa bani Israila la ta'buduna illa Allah. Thot kujto kur ne e morëm beslidhjen besën e fortë nga bida e Izraelit, la ta'buduna illa Allah, se ju nuk keni me adhuru dikon tjetër përveç Allahut, wa bil walidayni ihsana, keni mosil mirë me prindrit, wa dhil qurba, me të afërmit, farefisin, wal yatama wal masakin, me jetimet edhe me njerëzit e varfër. Pastaj urdhri tjetër për thotë Allah wa qulu lin nasi husnan, edhe keni më u thënë fjalë të mira njerëzve. Wa aqimus salata wa atuz zakat, faleni namazin, jepeni zakatin. Po sa i thot Allahu i çarton thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. Mirë po pas gjitha këtyre thot ju u larguat përveç një pakise, u larguat duke e kthyer shpinën. Fillimisht vëllezër po e vrem këtë ajet Allahu te baraka ve taala po përmend këtë beslidhje të madhe që e ka marrë prej tyre, e kjo vlen vëllezër edhe për neve. Do çdo çortim vëllezër që ka ardhur për krishterët edhe hebrejt, lehen edhe për neve muslimanëve. Nëse na domethënë i bëjmë ato lëshime që i kanë bërë ata. Atë po e vrem urdhri i parë vëllezër, besa e parë që ka marrë Allahu prej tyre është tauhidi. Thot me adhuru Allahun pa i bërë shok. E kjo është baza e gjitha bazave, themeli i gjitha themeleve. Thirrja e krejt pejgamberëve sillet vëllezër këtu te tauhidi Allahu subhanahu wa taala. Pra me adhuru vetëm Allahun pa i bërë shirk, pa i bërë ortak. Pse se çdo vepër tjetër vëllezër në cilën nuk ka tauhid, sado që jetë e mirë ajo nuk e pranon Allah. Pra vepra mirë pa tauhid është sikur namazi që falet pa abdes, don Allahu nuk e pranon ato. Don është e pavlefshme. Për arsye fillimisht vëllezër baza e gjitha gjanave është tauhidi. On ti besimin tim me pas sakt në raport me Allah. Pastaj më një herë mas tauhidit vëllezër shikoni, siç u ardha në ajete të tjera, vjen haku i dytë, është haku i prindve. Po të bil walidayni ihsana, dhe se keni mosil mirë me prindrit e juj. Pastaj e ka përmend Allahu vëllezër hakun e farefisit, pastaj jetimve edhe njerëzve të ngratë, domthon kategorive që kanë status të veçantë në shoqërinë e muslimanëve. Pastaj i ka urdhëruar Allahu vëllezër me mirësi ndaj njerëzve, i ka thënë wa qulu lin nasi husnan, edhe thonë ju njerëzve fjalë të mira. Shkon urdhër prej Allahut te baraka. Kjo është urdhër vëllezër. Nuk është diçka çështje opsionale. Ju më fol mirë me njerëzit, mos sill mirë me njerëzit. Nuk është diçka që ti nëse e bën po ki çef me babon, po thon nuk po du me e bën, nuk e bën. Nuk është diçka opsionale, se ti ke liri zgjedhjes. Kjo është urdhër prej Allahut te baraka. Është vajib. Pra patjetër ki mos sill mirë me njerëzit, edhe kemi u fol fjalë të mira. Kështu duhet me kanë muslimani. Përndryshe bën gjuna. Sa do shikone mirë këtë ajet që e lexuam, po i përmend Allahu fillimisht vëllezër drejtat hakun që kryhet me anë veprave. E që është adhurimi ndaj Allahut, bamirësia, mbajtja lidhe me farefisin, e kështu me radhë domethënë. Pastaj më një herë çka po e përmend Allahu drejtën tjetër që është vëllezër çka me fol mirë. Me fol fjalë të mira, fjalë të ëmbla dhe fjalë të buta, në mënyrë që me i bë bashkë dy të mirat vëllezër. Të mirën praktike që bëhet me gjymtyr, edhe të mirën që shprehet me anë fjalëve, të folurit ton. E pse është kjo kështu vëllezër, pse i ka bërë Allahu bashkë të dyja vëllezër në ajet, veprat e gjymtyrëve edhe fjalët e gjuhëve tona, në mënyrë vëllezër që më na tregu se njeriu sado që jep, sado që shpenzon, sado që Allahu të ka jep fuqi, të ka jep aftësi, të ka jep pasuri, të ka jep mall, prapse ti s'mundesh gjithë me i përfshi me pasurinë tënde. Sa do që ki fuqi trupore, nuk mundesh që ti me trupin ton mi u shërby gjithve. Është e pamundshme. Pse se mas pari koha
është e tillë që nuk mundesh ashtu, është e shkurt. Edhe tjetra vëllezër, fuqia jote, aftësitë tua nuk mundesh më ashtu me kufizuar këtë drejtim, edhe me shfryzu vetëm në këtë drejtim. Është e pamushme. Se e krijesë dhe të krijesë dopt e Allahu te barekuta. Mirë po. Shkon dhe tash wa qulu lin nasi husnan. Për drejtë çështja ka kështu, faloni njerëzve fjalë të mira. Për më na tregu vëllezër se është diçka, është një çështje që krejt njerëzit mundën me bë. Edhe nuk kërkon ai mund të madh, nuk kërkon prej teje që ti më shpenzu shumë pasuri, nuk kërkon prej teje mund të madh fizikisht që më ndihmu tjetrit. Mirë po çka kërkon tjerë veç me lviz pak gjuhën tane që e ki mes nofullave, edhe me fol fjalë të mira. Shallë shkone, bëdhët Allahu e qulu lin nasi husnan, njerëzve flituni fjalë të mira, kej përfshin gjithë njerëzit lëzër, jo vetë muslimant. Edhe nëse nuk është musliman, nëse është jo besimtar, edhe me ata duhet me fol edhe fjalë të mira. Jo me fol fjalë të ashpra, që i irriton ata, i largon nga Islami. Shikoni ngjanin vëllezër të Musës edhe Harunit alayhis salam kur Allahu i ka dërguar tek faraoni. Edhe i ka urdhëruar me shkut ai me thirr drejt Allahut, edhe drejt pendimit. Faraoni siç e dini ka qenë njeriu më arrogant sipërfaqen e tokës, njeri më mendje madh. Njeri i cili ka pretenduar për veten e vet se është Zot. Edhe ka thënë ana rabbukumul a'la, un jam Zoti juaj më i lartë. Po shikoni Allahu i ka dërguar vëllezër Musën edhe Harunin alayhis salam, me shku me thirr drejt Allahut dhe i ka thënë faqula lahu qawlan layyinan. Flitni atij fjalë të buta. Flitni atij fjalë të buta. Shkon kujna, thon arrogantit, mosbesimtarit më të madh që ka njohur historia e njerëzimit. Shkon vëllezër waqulu lin nasi husnan, folni njerëzve fjalë të mira, përfshim vëllezër fjalë, dietar thon fjalë dobishme, fjalë të mira në dunjan e tyre, për ditëshmërinë e tyre, në dunjallahun e tyre, mirë po edhe në fenë e tyre. E kjo vëllezër mundem me kështu me marr shembuj ndryshëm për këtë. Për shembull, kjo obligim me fol fjalë të mira, thon mes vete, në raport me tjerë. Me fol fjalë të cilat nuk mundën me kuptu, domethënë me kuptim tjetër, që ti me e lëndu pastaj tjetrin me pas kujdes, mos sikur fjalën që e çet prej gojës, sikur mënyrën që është flet. Po ashtu vëllezër kjo përfshin si thonë dietar çdo moral të mirë. Përfshin edhe atë që ti me fol me tjerë, çush ki dëshira ata me fol me ty. Shka thënë pejgamberi sa mos sill me njerëzit ashtu siç ki dëshirë ata mos sill me ty. Po ashtu përfshin edhe me përhap selamin. Po ashtu përfshin vëllezër që ti me mësu ata. Me mësu për fenë Allahu subhanahu wa taala. Kjo e përfshin vëllezër brenda këtij urdhri është se një lloj, domethënë përderisa Allahu po na urdhon me fol fjalë të mira, kjo nën kupton patjetër që më ruajnë nga fjalët e këqija, fjalët e ulta, fjalët e pista. Allah shkon madje edhe me jo besimtar vëllezër, edhe me jo besimtar. Allah thot wala tujadilu ahla alkitabi illa billati hiya ahsan. Mos polemizoni, debatoni me ahlul kitab, krishterët dhe hebrejtë, veç se sipas asaj që është më e mira, sipas mënyrës më të mirë. Shtatë nëse janë i ki dy opsione afër vetes. Edhe nuk po din tash cilën fjalë më e përdor. Njëra për shembull është e mirë e bukur, tjetra është e fuqishme me kuptim, zero që ato që është më e mira, më e buta. Kështu po na mëson Allahu te baraka wa taala. Shtatë Allahu po thotë siç e lexuam ajetin më herët, wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan. Thuaj robërve të mi ta thojnë atë që është më e mira. Gjithmonë më të mirën. Pse se inna shejtana yanzaghu bain. Shejtani pastaj nëse ti nuk e flet ata që është më e mira, apo flet diçka që kritikosh për to, çortosh për to, fut nga tresa edhe sherrë armiqësi mes njerëzve. Po ashtu vëllezër tek fjala e Allahut dhe flituni njerëzve fjalë të mira wa qulu lin nasi husnan. Kjo përfshin vëllezër edhe atë kur ne i thrasim njerëzit drejt Allahut te barekuta, me pas kujdes si po i thret njerëzit drejt Allahut te barekuta. Do të përfshin edhe ata drejt cilës ti i thret duhet me kanë vëllezër e sakt. Do të me kanë e vërtet. Me kanë prej asaj me cilën ka ardhur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mos me i thirr njerëzit në devijim. Mos me i thirr njerëzit në gjunahe. Mos me i thirr njerëzit në bidate, mos me i thirr njerëzit në devijime. Mos me i thirr njerëzit në ata që me kanë mos bindur ndaj Allahut te barekota. E po ashtu vëllezër kjo përfshin edhe mënyrën, metodën që i thret njerëzit drejt Allahut. Do thotë mënyra se me cilën ti i thret njerëzit drejt Allahut subhanahu wa taala më kanë mënyra më e mirë, mënyra më e butë. Qoftë Allahu thot:
ud'u ila sabili rabbika bil hikma. Thirrni njerëzit drejt Zotit ton me urtësi, wal mau'izati al hasana, me këshill të mirë. Wajadilhum billati hiya ahsan, edhe polemizo, debato me ta sipas asaj që është më e mirë. Pra kur e thirr tjetrin drejt Allahut te baraka ve taala, me e thirr me butësinë e skajshme, me fjalë të buta. Shkon zot Allahu tregon për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Na e dim se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është krijesa me moralin më të plotë. Krijesa do me dijen më të madhe që e ka pas për Allahun subhanahu wa taala. Krijesa e cila domon është shprehur më së qarti, edhe që ka qenë më i përkushtumi me i thirr njerëzit drejt vërtetës edhe fesë të Allahut. Megjithatë Allahu po i thot: "Walau kunta faddan ghalidha al-qalbi lanfaddu min hawlik." Sikur ti, o Muhammed sallallahu alaihi wasallam, të ishe i ashpër edhe i vrazhd në të folurit ton, thot lanfaddu min hawlik, ata do të largoheshin prej teje. Shkon në kujna pja thetë fjalë Allahu pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Padyshim që ai nuk ka pas mundësi me thani ti, mirë, po sikur të ishte, domethënë nuk do të mjaftonte vetëm e vërteta që ti e ke me vete. Mirë, po duhet patjetër edhe mënyrën që ja jep të vërtetën njerëz me kanë vëllezër në formën më të mirë, me fjalë të mira, me fjalë të buta, se përndryshe njerëzit po i thotë Allah ishin largu prej teje. Nuk e kishin dëgjuar atë fjalë të mirë që ti po don, mjafton. E kjo kur i thuhet vëllezër pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe sahabive, shokëve të tij, si është puna me ne vëllezër, me tjerët që janë në nivel, në grada më poshtë. Alëse na përfitojmë prej kësaj se kur dëshiron me i thirr antar të shtëpisë drejt fesë të Allahu subhanahu wa taala, dëshiron me mësu diçka për fenë Allahu subhanahu wa taala, përdorë metodën më të butë, më të mirë të mundshme, fjalët më të mira. Dëshiron me i thirr njerëzit që janë në xhami, po ashtu përdor fjalë buta, fjalë të mira. Në rrugë, kudo që të jenë punë, kolegët e punës, me ata me cilët punon, përdore fen kur t'ja jep shti fen, jepja mënyrën më të bukur, më të mirë të mundshme. Përdor fjalët më të mira, sepse fjala e mirë vëllezër çka e robron zemrën dhe ndikon shumë tek zemra tjetër. Ndërsa nëse përdor ashpërsi, nëse përdor vrarësi, kjo ka me kanë shkak që ata mu largu prej teje. Edhe mos me pas shef me nejt afër teje, edhe nuk kanë dëshirë me dëgju dhe me dhanë fejnë cilën ti ja jep, edhe pse feja jote është e vërtet. Edhe ajo që ti po i thret drejt saj është e vërtet, mirë po sjellja jote, vrarësia jote, do të bën që ata mu largu prej teje. Edhe mos me dash me dëgju atë që ti po don tash, ja jep. Shahabëzër pejgamberi sa më ka thënë: "Ma dakhala ar-rifqu fi shay'in illa zana." Kudo që futet butësia, veç e hieshon ato. E kudo thotë që futet vrasësia, e shëmton atë punë. Kështu vëllezër ngjashëm kur e urdhron dikon për të mirë, e ndalon nga e keqja me pas kujdes, sidomos kohën që po jetojmë. Është kohë që duhet patjetër mu përdor vëllezër çka butësia, sepse njerëzit i ka kaplu domethënë dëshira, domethënë dashuria mas dunjas, mas gjanave materiale, mas epsheve. Andaj duhet me pas kujdes domethënë. Se si po i thret drejt Allahu subhanahu wa taala. Pra nuk është qëllimi që ti tash, më thon, i familjar nuk ta arsyeton kjo xhelozia që e ki për fen sjelljen tane tash për edhe të vrazhd, jo. Po ashtu nuk është qëllimi vëllezër që ti tash vetëm me këshillat e tua me hjek një barë që e ki mbi vete dhe që me thonë unë tash e dhash ato temën, edhe kur dal para Allahut me ka një pasër, jo. Nuk është vëllezër ky qëllimi. Qëllimi vëllezër është që ti me i afru njerëzit drejt Allahut subhanahu wa taala, me i udhëzu njerëzit, edhe që hajri mu përhap në shoqërinë ku jetojmë, edhe mu paksu çka sherrri dhe e keqja. E padyshim që nëse e ki vëllezër këtë qëllim, e që patjetër ky duhet me kanë, atër duhet me përdor mënyrën më të lehtë, më të qasshme, më të kapshme për me arritë ai qëllim. E që është padyshim vëllezër çka butësia. Nuk mundesh me arrit këtë synim nëse ti përdor sjellje të vrazhda, edhe përdor fjalë të këqija, edhe fjalë të ashpra me njerëzit, sepse ata vëllezër çka largohen prej teje, ikun prej teje. Allahu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur e ka dërguar Muadhin në Yemen, që ai edhe shokun e tij, dy sahabi ka dërguar në Yemen, ka thënë: "Yassira wala tu'assira, bashira wala tunaffira." Ka thënë: "Lehtësojani njerëzit, mos ja vështirësoni. Përgëzoni njerëzit, mos i irritoni, mos i largoni njerëzit domethënë nga feja e Allahut përmes veprimeve tua edhe përmes fjalëve tua."
Na morëm vëllezër shembullin e Musait edhe Harunit alayhis salam. Edhe tham se edhe me jo besimtar do të më kanë sjellja e mirë, sjellja e butë. Morali i mirë vëllezër t'i japet gjithkujna. Shkona po i thot Allahu Musait alayhis salam edhe Harunit siç tham faqula lahu qawlan layyinan. Thoni atij, flitni atij Faraoni fjalë buta la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Sepse ndoshta ai komunal më kujtu apo komë pas frikë Allahut, komë tut për Allah. Edhe pse sa vëllezër Faraoni është me çfarë do lloji besimtari që ti përballesh në jetën e kësaj bote nuk mundet me atë i kalu Faraonit. Për shkak se ka thënë unë jam Zoti juaj më i lartë. Po ashtu kushdo që jeti pa marr parasysh dijen që e ki, përvojën që e ki në thirrjen e njerëzve, nuk mundesh me kanë më i mirë se Musa dhe Haruni alayhis salam. Çfarë përmendet se vart një njeri, edhe u hi tek një halife i muslimanëve më herët atë, në fillim të Islamit, edhe i ka thënë, po duam të këshillu diçka, ka thënë edhe mirë po bë sabër, ka thënë se ko mos sill shumë ashpër edhe keq me ty. Ka thënë ai halife prisi musliman, ka thënë jo, nuk e pranoj, ka thënë këtë video. Pse? Ka thënë se Allahu e ka dërguar ata që është më i mirë se ti. Musain edhe Harun, tek ai që është më i keq se unë. E që është ka Faraoni. Edhe i ka thënë faqula lahu qawlan layyinan. Ka thënë thoni atij fjalë të buta. Ta shikoni vëllezër. Allahu po thot faqula lahu qawlan layyinan. Thoni atij fjalë buta la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha, sepse ai ndoshta do ndalet, do të thras mendjes apo do të fillojë të friksohet prej Allahut. Edhe Musa dhe Haruni këta dhe alayhimus salam e kanë përdorur këta. Çuçi ka mësuar Allahu. Se të Allah faqul hal laka ila an tazakka. Thuaj atij, apo don më u pasru prej gjunave. Shkon dhe se ja ka paraqit davetin, nuk ja ka paraqit as në formë urdhrore. Vetëm si ofertë shefem, apo don më pasru prej gjunave. Wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha, apo don që unë ty më të udhëzoj drejt Zotit ton. Edhe se ti pastaj mutut prej Allahu subhanahu wa taala, edhe më bën njëri i mirë. Shkon se ka përdorur vëllezër ila rabbik tek Zoti yt për më asien ndërmend vëllezër se Allahu, pra Zoti është krijuesi, prej tij është çdo e mirë, çdo begati që e ki prej tina. Andaj atij duhet më u binde, jo me mohu, duhet me falendëru vëllezër, jo me kanë mos mirnjos ndaj tij. Edhe duhet për shkak të saj vetëm ata me adhuru. Anjaj shumë vëllezër kemi ngjarjen edhe me Ibrahimin alayhis salam me babain e tij. Shkon Ibrahimi alayhis salam e ka pas baba Azerin. Edhe Azeri vëllezër jo që ka qenë vetëm pagan mushrik, mirë po edhe i ka gdhend idhujt. I ka gdhend idhujt. Mirë po shikoni se e ka thirr drejt Allahut Ibrahimi alayhis salam. Edhe pse ai ka qenë jo besimtar, babai i tij ka qenë jo besimtar arrogant. Mirë po prapë i ka përdorur çka shprehjet vëllezër çka më të buta. Ka thënë ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsir. Ka thënë o babai, pse po i adhuron ato gjëra që as nuk dëgjojnë, as nuk shohin. Shkoni ka dhënë formë pyetjes. Pastaj ka thënë ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tik. Ka thënë o babai, thot mua ka ardh dija që ti nuk të ka ardhur ajo dije, që shumë ka ardhur mua. Pra nuk i ka thënë atij ti je ignorant, nuk po kupton. Pra ka përdorur këtë shprehje tjetër. Pastaj ka thënë ya abati la ta'budi ash-shaytan. O babai mos adhuro shejtanin. Ya abati inni akhafu an yamassaka 'adhabu min ar-rahman. Thënë o babai un po tutna se komë ardh dënim prej gjithë mëshirshmit. Shikoni se ka përdorur emrin e Allahut Ar-Rahman, ku përmendet mëshira e Allahut. Në mënyrë që kjo më kanë më anë e tillë që me nxit vëllezër ata që me pranu të vërtetën cilën po jep tash Ibrahim. Edhe shikoni se ka përdorur vëllezër fjalën ya abati. Nuk ka thënë o baba im, po ya abati që shqip me përthyj bën o babush. Bon u mundu do të me edhe mënyrën se si e ka thirrë vëllezër, me thënë formën më të mirë edhe me kanë formën më të mirë më të butë. Që ai me pranu thirrjen e tij alayhis salam. Kjo vëllezër nuk është fjalë të mira, shikoni, nuk është vetëm në aspektin e fesë. Mirë po në çdo gjë vëllezër, edhe në çështjet e dunjallahut. Aty ku duhet më përdor fjala e mirë, fjala e butë duhet patjetër vëllezër më u përdor. Pa më parasysh, a ki të bëjsh me tregti, a ki të bëjsh me çfarë do lloj raporti me tjerë. Duhet më përdor vëllezër sjellja e mirë, fjala e butë, fjalët e mira, nuk ka nevojë për fjalë të ashpra. Për fjalë që me të cilat ti i dëmton ndjenjat e tjerëve, me fjalë me të cilat ti del jashtë atyre kufive fetar. Këto vëllezër shikoni, sjellja e mirë, fjalët e mira. Mas shumë ti kërkohen edhe janë obligative me ata që i ki më të afërm, edhe që cilëve duhet më ia plosu drejtat mas shumti. E kush janë ata vëllezër? Kryet listës janë prindët tu, baba edhe nana.
Hazër Allah në Kur'an thot, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Zoti yt ka urdhëruar që të mos adhuroni askën tjetër përveç atij. Wa bil walidayni ihsana, edhe mos sill mirë me prindrit. Imma yablughanna 'indaka al-kibra ahaduhuma aw kilahuma. Nëse njëri prej tyre apo të dy ata i ka zënë pleshëria tek ti, fala taqul lahuma uffin, mos ju thuj atyre as of, wala tanharhuma, mos ju drejto atyre me fjalë mos respektuese, me fjalë të ashpra, wa qul lahuma qawlan karima, mirë pa atyre flitu fjalë të buta, fjalë të cilat ka respekt për ta. Shkon vëzër, Allahu në këtë ajet po urdhron që po thot imma yablughanna 'indaka al-kibra ahaduhuma aw kila, nëse njani prej prindve apo të dy ata i zë pleshëria tek ti. Po përmend vëzër Allahu pleshërinë, edhe se prindi, edhe nëse është i ri, ti duhet mos sill mirë me to. Nëse është i ri i fuqishëm, i Zotit vetit, ti duhet mos sill mirë me to. Mirë po, e ka përmend vëzër Allahu këtu pleshërinë për shkak disa urtësive e prej tyre vëllezër është se kur prindi apo kur njeri u plakët, ka nevojë më të madhe për kujdesin tonë. Pse se elshojnë nervat, domethënë elshon shëndeti. Nuk e ka më atë shëndet, nuk e gëzon atë shëndet që e ka pas më herët. Edhe prej ti pastaj munden me rrjedh fjalë, munden me rrjedh veprime që ty të nervozojnë shumë. E ti pikrisht që tu tregohet domethënë karakteri yt edhe morali yt kush jeti. Thonë, se kur është i ri prindi e ki shumë lehtë mos i mirë me to. Mi kur plakët edhe ka nevoja të veçanta, atëherë ka nevojë vëllezër që thamë për kujdesje më të madhe. Ka nevojë ndoshta nganjëherë që ti më kujdes për to, edhe me e pastru. Ndoshta edhe pe nevojave fiziologjike, Allah nderoj, mirë, edhe kështu me pastru trupin, edhe me ushqy ndoshta. Qysh është kujdes ai për ty kur ti ke qenë i vogël? Që të kanë gati me pastërtinë e tane, trupore, të rrovave, të ka ushqy, edhe është kujdes edhe për gjumin ton. Për gjitha këto ka nevojë të se ai është bas sikur fëmijë i vogël. Andaj vëllezër për shkak të pleshërisë ka përmend Allahu këto, edhe gjërave që ndodhin gjatë pleshërisë. Nganjëherë ai mundet me të thënë ai fjalë me të cilën çka të lëndon shumë. Apo me bën ai veprim që të mirë, po ky veprim nganjëherë disa njerëz shkojnë i nxjerr jashtë von kontrollit, edhe si fëmijë pastaj ti reagon keq. Edhe flet në ai fjalë me cilën ti pastaj e lëndon prindin ton. Për arsye vëllezër, Allahu po na thret edhe po na urdhon që me pas vëllezër kujdes, sidomos gjatë pleshërisë. Po thot imma yablughanna 'indaka al-kibra ahaduhuma aw kilahuma. Nëse njani prej tyre apo të dytë ata i arrin pleshëria tek ti. Shikoni, njanin ose dytë. Se nganjëherë vëllezër njëri sillet mirë me njanin prind e me tjetrin jo. Sillet mirë ndoshta me njanin prind se e ka malet ashtu, nëse me dytë, do të thonë shpirti nuk ja don ashtu mos sill mirë me dytë, do të ka një farë lloj dembelie, një farë lloj rendese, vëllezër këtu Allahu po tregon se kjo nuk bën kështu. Duhet mos sill mirë me dytë. Njanin prej tyre, për shkak tjetri ka dekt, ka met vetëm njani, apo dytë po thotë. I ki dytë gjallë, edhe dytë i ka arrit pleshëria tek ti, atëherë mos sill mirë me ta. Shikoni si duhet të jetë vëllezër kjo sjellje. Po thotë fala taqul lahuma uffin. I ka zënë pleshëria tek ti njanin apo dytë. Mos ju thuaj atyre as of. Tu urdhron diçka me bë, mos thuaj uf. Që kjo uf është gjëna. E lërëm dhe shikoni vëllezër, Allah ka përdorur këto atë nivelin më të ulët sjelljes të keqe me prindrit. Mo një fjalë ofshamen që e lëshon ti of, kur ai të thotë diçka, që kjo është domethënë vepër sjellje e keqe me prindin ton, me babën ose me nanën. Pastaj bëhet Allah wala tanharhuma. Mos u sill vrazhd edhe ashpër me ta dhe mënyrë mos respektuese. Kanë ardhur disa shpjegime vëllezër nga dietar se çka është kjo an-nahr, disa kanë thënë me i lviz durt, me bë gjeste jo të mira para tyre që tregojnë për nervozizëm, apo me fol fjalë, domethënë me cilë fjalë të ashpra dhe të rënda. Fjalë që tregon se ti tash je mbush në veten tënde, edhe s'po mundesh je mbush domethënë me një farë mënyrë me lloj urrëti apo mllëfin ai babës edhe nanës, edhe tash ka momente dhe ti e ke shfaq ata me gjymtyrët e tua apo me fjalët e tua. Këto vëllezër nuk lejohen në asnjë gjendje.
Përkundrazi, vëllezër, këtu Allahu po na tregon, po thotë wa qul lahuma qawlan karima. Folu atyre fjalë të mira, fjalë të buta, fjalë respektuese, me të cilat ti tregon se ti nuk po djen në rëndçi, po kujdesesh për ta. Po kënaqesh tu kujdes për ta. Do mos më ia bë atyre me ndi, vëllezër, që ata janë si lloj barre tek ti. Po më ia bë me ndi që ata janë, domthon kanë pozitë veçantë tek ti. Janë njerëz të respektuar te ti. Do qul lahuma qawlan karima. Do folu fjalë të mira, vëllezër. Edhe çat fjalë të mirë që ja flet, kujdesi për ja flet, ose edhe në pleqëri, njëri domthon nganjëherë mundet me i marr dallash senet. Po ti duhet me ditash edhe fjalën e mirë kur t'ia thon, domthon nganjëherë ti për fjalës nuk e ki për qëllim të thonë ai fjalë të keqe. Ai fjalë është e mirë, mirë, po ai mundet çka me e keq kuptu për shkak të pleqërisë tina. Dhe edhe këtu duhet më pa edhe diçka, kujdes. Pastaj po thotë vëllezër, Allahu shkon e thotë wakhfid lahuma janaha dhulli min ar-rahma. Ule para tyre krahun e nënshtrimit nga mshira për ta. Pra mos u tregon njeri që ka arrogant para prindve tu, njeri me ndje madh. Tregohu njeri i thjesht, modest. Edhe që kjo thjeshtësia jote në nënshtrimi yt, mi po thotë Allahu me kanë min ar-rahma, me kanë nga mshira. Si rezultati i mshirës që e tiki për babën edhe për nanën. Se shkon nga një herë vëllezër njeriu tregohet i but me nanën ose babën, edhe këta nuk është fort i sinqert, se ka dëshirë që me arrit diçka materiale prej tyre, me përfitu diçka materialisht prej tyre. Ose në i pasuri, ose shpreson do thotë që kanë me i dhanë diçka, ose shpreson që baba për shkak ka me martu, apo çfarë do qoftë, do shpreson diçka prej gjanave materiale tjetër se ai bote. E kjo vëllazër nuk lejohet. Se Allah po thotë min ar-rahma, musil mirë me ta, thjesht me kanë në nështrum ndaj tyre nga mshira. Mshira ndaj tyre me kanë që ty të nxit vëllazër shka, me kanë me bato sjellje të mira. Edhe jo vetëm kash, shkon vëllazër tash Allahu po na urdhron që jo vetëm musil mirë me prindrit, edhe me kanë thjesht edhe modest, mirë po edhe mu lut për ta. Po thotë wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Këto sjellje vëllazër tregojnë se kur ti sillesh në atë mënyrë nga mshira me babën edhe nanën tënë, tregon se ti je njeri i mirë. Sa mirësia domon ka zënë vend zemrën tënde. E shtoja kësaj pastaj çka që edhe po lutesh për ta, po na urdhon Allah po thotë wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani saghir. Dhe thuaj o Zoti im, mshiroj ata dy, ashtu siç janë kujdes për mua kur unë isha i vogël. Kur ti e kanë i vogël, nuk e kanë i Zoti vetin. Janë kujdes për ty, për shëndetin ton, për pastërtinë tonë, për ushqimin ton, për gjumin ton, për zhvillimin ton, shkollimin ton. Edhe tash dishta këto të i sjell ndërmend, edhe thu rabbirhamhuma kama rabbayani saghira, o Zoti im, mshiroj ata dy, ashtu siç janë kujdes për mua kur unë isha i vogël. Kjo vëllezër na jep me kuptues se nëse i bën gjitha këto, atëherë për nimet i je njeri i mirë, je fëmijë i mirë. Edhe ashtu siç dëshiron Allahu prej teje me kanë. Pastaj vëllezër mas prindërve është farefisi, siç e përmendi Allahu atje në ajetin që e dëgjum fillim të ligjëratës. Pra më njëherë mas prindërve vëllezër vjen e drejta e farefisit. Sjellja e mirë, fjalët e mira, më njëherë mas prindërve do të jenë me farefisin ton. Mas shumë ti që e meriton don sjelljen tonë të mirë, edhe fjalët e mira të buta mas prindërve tu janë farefisi yt. E këtu vëllezër futen pastaj edhe njerëz tjerë, që kanë pozitë në shoqëri, siç janë dietarët, hoxhallar, më që ka çuajë pa Allahu dije, ose me pas kujdes, don fjalët e mira, fjalët e buta duhet me kanë me ta, don atje në fillesa. Që do thotë se nuk është vëllezër fjala, nuk thuhet fjala, don fjalët me të cilat ti drejtohesh shokut ton, kolegut ton, nuk me ato fjalë nuk mundesh me i drejtuar më çka dietarit apo njerit i cili ka pozitë edhe ka autoritet në shoqëri vëllezër. Se si shtam vëllezër atje në fillim dersit, po kur njeri flet, kjo tregon për mendjen e tij, për diturinë e tij, sjelljen e tij, pikpamjet që ai ka. Shallë Aisha radhiyallahu anha, gruaja e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam ka thënë umirna an nunzila an-nas manazilahum, thotë jemi urdhëruar që secilit me ia jap pozitën që i takon. Po me ata që ka dije, me ditë me si musil, me atjetër, domthonë me secilin me ditë se si musil, edhe çfarë fjalësh me fol me to. Shkon vëllezër njeri nga një herë
siç tham, e këshillon dikon, edhe urdhon për të mirë, ndalon nga e keqja. Edhe kaplohet për shkak nga ajo xhelozia që e ka për fenë Allahut, edhe që ajo xhelozi mundet me ndodhë që ti mos sill vrajtë dhe ashpër me to. Mirë, po kjo vëllezër nuk është në rregull. Nuk është në rregull. Shkon nga njerë disa njerëz, sidomos tek thrit e hasim këta. Del për shembull edhe flet për ata që kanë pozita, udhëheqësia, po çfarë do të thonë shtet, edhe del çka flet haptazi, kritikon haptazi, edhe mendon se ai me këta po kallzon çka trimni. Edhe mendon se ai është i tillë që ai nuk i frikohet kërkujna tjetër përveç Allahu subhanahu wa taala. Kjo vëllezër nuk është në rregull. Nuk është në rregull se siç tham këshilla apo siç përmendet në fenë tonë, këshilla e cila jepet vëllezër shkan këtë formë. Po kur të jepet kështu në formë para tjerëve, kjo realisht nuk është këshill vëllezër, mirë po çka është nënçmim. Është nënçmim. Edhe bon që ai tjetri pastaj kur e dëgjon këshillën këtë formë, mos me ta pranu vëllezër çka, mos me ta pranu këshillën. E morëm në vëllezër rastin se si Musa alayhis salam dhe Harun alayhis salam ju kanë drejtuar faraonit. Si është çështja domethënë me tjetër për muslimanëve, edhe nëse janë gjunaqar, edhe nëse janë gjunaqar që i bën gjunah Allahu te barekuta. Atëherë siç tham vëllezër, ti duhet si musliman me i pas qarta objektivat e tua. Objektivi yt është që ti, siç tham, mu shumu, mu shpeshtu hajrin në shoqërinë ku jeton, mu paksu sherrri. Andaj përderisa kjo është kështu, mënyra vetme për me arrit vëllezër te kjo është butësia edhe sjellja e mirë. Pastaj vëllezër kategoria tjetër që po na udhëron Allahu mos sill mirë me ta edhe me fol fjalë të mira ndaj tyre, përmend vëllezër Allahu çka jetimët, edhe njerëz të ngratë, njerëz të mëdhenj që nuk kanë status në shoqërinë ku jetojnë. Allahu thotë vëllezër fa amma al-yatima fala taqhar. Jetimin mos u sill vrazhd me jetimin. Wa amma as-sa'ila fala tanhar. Edhe atë që vjen me lyp, thot mos e përzon. Në këto dy ajete Allahu po na urdhon që me pas sjellje të mirë, të butë, do thonë me jetimët, siç e përmend atë në atë ajetin e surës Bakara, e po ashtu edhe me njerëzit e varfër, njerëzit e ngratë. Ne dim vëllezër pse duhet mos sill mirë me jetimin, nuk ka nevojë tash domethënë me i përmend, po pse ai është i tillë që e ka humb domethënë personin që e don më shumë ti domethënë, që është baba i tij, apo që është më thënë më shumë ti i lidhur me to, edhe që më shumë domethënë ai mendon se mas Allahut baba i tij domethënë është çdo gjë për to. Edhe ai e humb këtë person që e ka për zemër. Edhe që është i lidhur shumë për to. Andaj, më thon, zemra e tij është e thyme. Edhe dihet gjendja e tij. Andaj vëllazër, Allahu po thot wal yatama, silluni mirë çka me jetimit. Nga një vëllazër shikone, njeriu mundet me bën ai gjest apo me fol ai fjalë, edhe me to me e lëndu tjetrin, edhe nuk e ndjen fare që e ka lëndu. E në mesin e tyre vëllezër janë edhe këta, njerëz të ngratë, edhe janë edhe jetim. Pra jetimi vëllezër, edhe i varfri, miskini, njeri i ngratë, ka nevojë për ngushëllimet tona. Ka nevojë për solidaritetin tonë, ka nevojë që na, sidomos jetimi vëllezër, çka me e mbrojt. Me mbrojt ato, me mbrojt pasurinë e tij, me e ruajt nga zullumi që mundën m'i bë atje. Mi u bë, jo do thot me i lëndu mirë, po mi bë ata që mendin se na jemi krah për ta. Edhe mundën më mbështet tek ne. Edhe lypsin, lypsari i cili vjen me lyp tek ti. Ki kujdes si po sillesh me ta. Edhe me këto Allahu na urdhon vëllezër me pas raport, me fol fjalë të mira dhe me pas sjellje të mirë me to. Shkonzër Allahu thot qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Fjala e mirë edhe falja, thot janë më e mirë se sa lëmosha e cila pasohet me qortime edhe me lëndime. Sadaka e cila pasohet me lëndime edhe me qortime. Shikoni ai njeri lypsar, u arte këtij ta ka zgjat dorën. Ai bolle kanë nshmu veten. Boll do të thonë ka zemrën e thyme për shkak të varfrisë, andaj nuk ka nevojë që ti më ashtu vëllezër hala më shumë këta. Më thonë me sjellje të keqe, me sjellje të vrazhda, edhe me fjalë të ashpra, me fjalë të vrazhda. Nuk ka nevojë të më hala më shumë me ja lëndu atij emocionet. Andaj shkon të zërallu po thotë qaulun ma'rufun, fjala e mirë. Ma mirë me ja thanë po thotë një fjalë të mirë, edhe me e fal për shkak ndoshta sjelljeve që mundën me rrjedh prej tij, se sa me jep diçka edhe pastaj çat sadak tane ti, më thonë me ja jep edhe me ja përmend pastaj, apo do më thonë me e lëndu apo me shqetësu.
Fjala e mirë, qaulul ma'ruf, kanë përmend dietarët se është fjalë, për shembull ai vjen lyp diçka te ti, nuk ki me i dhan, atë jep ja spakon i fjalë të mirë. I thu për momentin nuk kam, moment që na vjen diçka, më herë kam të dhan diçka. Po i premton. Edhe nuk e përzon domosdoshmë ka në mënyrë të drashtë dhe në mënyrë të ashpër. Mirë po jo me jep vëllezër shka, edhe pastaj masi që ti jep, mi thonë, po ta dha këta mirë, po herën tjetër mos hajde se s'dhama. Apo Allahu na rujt ja përmend, i jep diçka, pastaj ja përmend që i ke ndihmu. Për shembull jep të holla, apo i blen ushqim, apo çfarë do të qoftë tani, mas një kohë e vren thu mashallah, tu pas ka përmirësuar gjendja. Ose ja jep na i rrobë mirë edhe ja shen trup, pastaj thu mashallah çapo tri ka mirë kjo. Nuk do vëllezër kështu me kanë, nuk do të mja përmend. Këto po na ndalon Allahu në Kur'an nga një gjë e tillë. Po thot Allahu wa maghfira, shikoni fjala e mirë edhe falja. Po na udhon Allah me fol mirë me ta, mi fol mirë edhe çka? Mi fal. Pse mi fal? Dhe dikush mund pse mi fal? Se zakonisht vëllezër ata mundën me bën ai gjest apo fjalë që ty të nervozon shumë. Për shembull këmbgulin shumë kur kërkojnë për te dhe lypin për te. Apo vin vakte pa vakte shtëpia. Nështë a jetu ke pushu, apo shko, apo mirë pa i troken derë se ka nevoj. Pra Allah po thët, mua më gëfirë, me ja u falë këto lëshime që a i bajnë për tyre. Po thëtë, fjala mirë edhe falë është ma mirë se sa ti me i dhanë, edhe pastaj që ka me qërtua, me përzanë, apo me ja përmend mirën që ja ke bë. Qafëzë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në një hadith e ka përmend disa dietarë saksojnë ka thënë innakum lan tas'u an-nasa bi amwalikum. Siç e përmendën atje në fillim dersit. Ka thënë ju nuk mundi me i përfshi gjithë njerëzit me pasuritë e juaja, ka thënë falyas'uhum minkum bastul wajh. Andaj përfshini ata që ka me çehre të mirë, me buzëqeshje, wa husnil khuluq edhe me moral të mirë. Ngjashëm vëllezër dhe kur njeri ka pozitë, autoritet në shoqëri, je drejtor dikon atje, je udhëheqës i kujt qoftë, edhe ki njerëz që punojnë për ty. Ki kujdes më si po sillesh me ta. Ki kujdes çfarë fjalë pi u fol. Autoritetin që ka jep Allahu subhanahu wa taala nuk është vëllezër kjo nuk ta arsyeton domos sjelljen e vrazh me ta, fjalë tek këqija me ta, moralin e keq me ta. Madje shkon vëllezër Islami na udhëron që mos sill botë edhe mirë edhe me njerëzit me ndjelet. Na dim vëllezër njëri me ndjelet, po natyrën e tij është i tillë që ai nuk e ka gajlën von. Kapet me tjetrin, tregohet armiqësor me tjetrin, a e ngrit zanin, a shan, a ofendon, ai nuk e ka gajle. Mirë, po ti nuk duhet me ra nivel me to, nivelin e tina. Shalëzër feja e ka lisu që ti mos ill mirë me ta dhe mi u ba mirë mënyrë që mu largu, apo mu rujnë nga sherri i tyne, edhe mu paksu sherri i tyne në shoqëri. Pse shikon vëllezër ti nuk ki kohë që mu marë me dhe me eduku se cilin. Se me nis ashtu, në moment që ti del prej shtëpisë, me vetur atjen, do më hanë dikon trafik, nervozohesh me dikon. Atjen punë nervozohesh me dikon, në rrugë me dikon, treg me dikon. Po nuk mund është ti do më hanë tash me e qu kohën që me se cilin mu marë dhe mundu qka me edukua dhe mu kasafyt me se cilin, me polemizu me se cilin, mu grin me se cilin dhe jo. Shahuzër Allah thot, për me ndjelehtin, idfa' billati hiya ahsan. Idfa' billati hiya ahsan. Zbrapse me ata që është ma e mira. Po ashtu thot Allah wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Kur i tregon besimtarët e mirëfillt kur esin rrugës, thot kur njerëzit ignorant i sulmojnë ata me fjalë, këta ja u kthejnë në mënyrën më të mirë të mundshme. Qalu salama, ma nuk merren me ta. Selamun aleikum la nabtaghil jahilin. Nuk kemi kohë më marrna me njerëz që ignorant. Po ashtu thot Allah wa idha marru bil lagwi marru kirama. Kur kalojnë domon para kocirave, xhanave të kota, thot kalojnë duke e ruajtur dinjitetin e vet. Ruan dinjitetin ton, karakterin ton, nuk bjen në nivel me ta. Shalze pashtu thot Allahu a'rid anil jahilin dhe largohu nga njerëzit ignorant. Ngjashëm vëllezër kështu duhet me kanë edhe shokët mes vete, vëllezërit musliman mes vete, e kështu me radhë vëllezër, se sjellja e mirë është ajo që e largon sherrin apo e pakson ato. Kurse sjellja e vrazh, nëse ti të keqen e kthen me të keqe, fjalën e keqe me të keqe, kjo vëllezër vetëm e ndez të keqen hala më shumë. Edhe nuk e ndryshon kur çdo gjendje. Çaj nervozizmi yt, fjalë tek këqija, shamjet, a mundet me largu me ndryshu diçka gjendje? Padyshim se jo. Po vetëm çka kanë me përkeqësu gjendjen, hala më shumë. Mirë dhe na pëndalemi këtu duke lutë Allahun subhanahu wa taala
që të na sjell dobi me atë që dëgjojmë. Elusim Allahun subhanahu wa taala na shtoj dijen e khairit. Sallallahu sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.